Mirëmbrëma të nderuar shikues të Radio Televizionit 21, jeni me emisionin Klik. Sonte kam të ftuar shefin e grupit parlamentar televizijës Vetëvendosje, Mimoza Kusari Lila, mirëmbrëma mirëserdhet. Mirëmbrëma mirëserdhet. Me cilën do të diskutojmë, sigurisht do të nisim këtë bashkëbisedim me krizën energjetike në vend që ka shqetësuar qytetarët në masë. Pra, nëse pritet të mbahet debat në parlament, çka do të diskutohet realisht apo çka pritet të nxjerret nga ky debat? Spari, rrethonat të cilat e karakterizojnë krizën energjetike në Kosovë, janë rrethonat të cilat kanë specifikat e veta, por gjithashtu nuk mund të jenë të përjashtuara nga ajo se çfarë po ndodh edhe në Ballkan dhe në Evropë. E gjitha filloi muaj më parë me shtrajtimin e gazit dhe pastaj u transferua në vendet e, do më thënë, ju ofrua Kosovës nga fillimisht Shqipëria, pastaj Maqedonia me krizat energjetike cilat i shpallën në nivel vendi. Kjo ndikoi drejt për drejt të rritje i çmimit rrymës dhe tashmë situata të cilat janë në Kosovë ka të bëjë me e para rritjen e çmimit të rrymës në nivel të Evropës, e në veçanti edhe të Ballkanit, e gjithashtu edhe me problemet që janë në gjenerimin e njërit blok të Kosovës B. Do të thotë Kosova ka kapacitetet të prodhoj energji të vetën mbi 800 megawatt, përderi sa piku i shfrytëzimit ka arrit deri në 1300 megawatt. Deri në 500 megawatt aktualisht janë importuar në vazhdimsi në Kosovë, në veçanti këto ditë të fundit, cilat kanë shkaktuar një disbalans të madh energjetik edhe në transmision, gjithsesi në importin e rrymës, e gjithashtu edhe me probleme të shumta, cilat janë përcjellë në tërë sistemin. E vetmja rrugë zgjidhje afatshkurtër në këtë situatë është aplikimi i sistemit të reduktimit, i cili do të kursente drejt për drejt nga importi aq i madh, se do të importohet prapë por jo në këtë mas, në rrethonat kur 1 megawatt i energjisë elektrike ka situata që ditën e djeshme ka arrit deri në 600 euro megawatti. Për me ju sjell në një farë krahasimi, Keku e prodhon rrymën me thengjell nga 35 deri në 40 euro megavatin. Do me thënë, flasim për rritje enorme të çmimit të energjisë elektrike, i cili është sot në rjetin evropian, dhe i cili po e ngarkon edhe transmisionin, por gjithashtu edhe buxhetin e shtetit, e dini deklarata e kryeministrit që qeveria do të kompenzojë, që është një ndihmë asistencë drejt për drejt për familjet kosovare, diferencën e çmimit të tepër të lartë të importit. Edhim gjithashtu edhe kërkesën e Kecit për shtrajtim të energjisë elektrike, është fakt që Kosova e ka rrymën më të lirë elektrike, energjinë elektrike në rajon, por që në rrethonat kur kërkohet ndryshimi i çmimit, domethënë fillon një proces i diskutimit, zgjat, dhe nuk është se mund të aplikohet me njëherëshëm ngritja e çmimit të rrymës. Po prandaj po themi shumë kush ka shtruar pyetjen pse nuk është para përgatitur kjo situatë për mos të ardhur direkt për të na goditur kjo krizë dhe për të ardhur tek reduktimet, sepse kemi edhe kritika nga opozita që pushteti na ka rikthyer në farforme në vitin 2006, kur në atë kohë kishte reduktime të mëdha. Nuk është e vërtet, ka pasur reduktime kohë pas kohë, ka pasur reduktime gjatë periudhave të ndërhyrjeve, gjatë periudhave të, ndërhyrjeve në rjetin e distribucionit, ka pas reduktime në kohën kur kosti ka pas qoftë renovime, qoftë përditësime të teknologjisë edhe të rjetit. Nuk është një rrethon e cila i ndodh vetëm Kosovës, nuk është një rrethon në të cilën vetëm qytetari i Republikës ballafaqohet. Unë e kuptoj zellin opozitar, por në situatat aktuale opozita e deritashme me gjitha obligimet dhe përgjegjësitë që i ka pas edhe në kohën sa ishte në qeveri, si në veçanti disa parti me shumë vite të tëra, që nuk ka pas një zgjidhje përmbajtësore. Ne dim situatat kur është trajtu ndërtimi i një termocentrali të ri, kur kanë fillu prej vitit 2005, kur qeverisin e ka pas AK-ja me LDK-n, e pastaj ka vazhdu ma tutje në, deri në vitin e kaluar, kur ka ra përfundimisht ideja e ndërtimit të një termocentrali të ri, dhe tash më duhet komplet një riorientim i strategjisë së energjisë, e cila veç ka fillu nga qeveria aktuale dhe natyrisht se duhet kohë dhe durim për gjithë. Por strategji, por një blok nuk e kemi funksional, si dhe saj dhe po pritet një ekspert nga jashtë, sa do të pritet dhe pse nuk është përshpejtu procedura.
për shkak që është jemi në një sezon kur temperaturat po shkojnë deri në minus 8 gradë deri minus 10 gradë. Po ka qenë parapame që bloku, njëri blok i Kosovës B të renovohet vitin e kaluar për shkak të rrethonave të kohës është shty, është fatkeqësi që ka ndodhur gjithsesi që ajo çfarë është një farforme jemi të balafaqu, për ndodhë në kohën kur është edhe kriza e gazit që është totalisht e palidhur me atë se si kemi burimet energetike në Kosovë në raport me gazin, por me resursin e thëngjillit në këtë rast në besoj që gjithë edhe në KEK edhe në Ministrit Ekonomisë janë duke bë maksimumin përfshi këtu edhe rrethonat e identifikimit të energjisë nëse ka hapsina të importit nga vende drejt për drejt ku mund të ketë çmim më të arsyeshëm, pse sistemi në Kosovë ka nevoj për përditësim, do më thonë diversifikimi i burimeve të energjisë, por gjithashtu edhe rritja e vëmendjes, edhe vedijes të në raport me shpenzimin e energjisë. Nuk ka vend, dhe këtë e kom përstëritur në disa herë, po marë parasysh të thënë cilin periud dhe po marë parasysh a kam qenë pozit apo opozit, në këtë rast përfaqësoj një deputetet pozites. Në disa legislatura ma heret, dy legislatura ma heret kam qenë deputetet opozites, kur gjithmonë edhe kom deklaru edhe aso kohoj që duhet bë diversifikimi i burimeve të energjisë për arsysh se jemi një ndër vendet e rralla që energjinë elektrike e përdorin për ngrohje. Përderisa në vendet evropiane energjia elektrike e përdoret për ndriçim, për pajisjet elektronike në familje ose në anëvistri, edhe natyrisht për ndriçimin publike të tjera, edhe pse edhe në ato ka shumë, domethënë aplikim tashmë të burimeve të ripërtrishme. Ndërsa tek ne përdoret për zierje, përdoret për ngrohje, se domethënë duhet fillu gradualisht gjithë bashk, duhet kriju infrastruktura. Le të mirë një farforë mos përdoret e kështu me radhë, duhet është parë rryma energjia elektrike si lëndë e parë për përdorimin edhe për ngroje edhe për përgatitje të ushqimit edhe si shpicë. Po, thëngjilli përdoret si bazë për energjinë elektrike në Kosovë, por tash me domethënë duhet fokusi e para duhet trajtuar a kemi nevojë për gazin. Gazi domethënë ka qenë një proces që është një studim që është në proces. E dyta, sa i përket anëvisrive, duhet shumë më shumë fokus në aplikimin e normave të ndërtimit mirëfillt, në cilën ka eficiencë të energjisë, gjithsesi ruhet energjia më mirë. Natyrisht se këtu është gjithashtu obligimi qeverisë që sa më parë nga Ministria e Mjedisit të përcjellet kodi ndërtimit për miratim, është disa legislatura, disa qeverime radhë që asnjëherë nuk është përcjell. Pastaj ka të bëjë me planifikimet që duhet bënë në nivel të komunave për sistemet e ngrohjes qendrore, gjithsesi atë që e ka Prishtina dhe Gjakova, të shihet mundësia sa më parë që të fillohen me fizibilitete dhe të aplikohen mundësit e ngrohjes për arsysë se një mas të madhe si që të cekem shkon edhe në ngrohje dhe natyresht duhet pastaj të përdoret inovacioni që të mundësohen anëvisrit apo njësit e veçanta, qoftë të banimit, qoftë të bizneset, të kenë mundësin e aplikimit të paneleve solare dhe burimeve tjera të energjisë ripërtrishme. Dhe më thënë, nuk është se nuk ka interesim, vetëm duhet inkurajuar dhe stimuluar që ata të cilët kanë mundësit t'i aplikojnë dhe për të lehtësohet procedura që sa ma parë që ajo energji të mund të plasohet dhe si pas procedurës pastaj të llogaritet të shfrytëzimit saj. Po, a mos është bërë gabim zonja Kosari Lila që është refuzuar projekti i gazit për shkak se është parë si një shtrirje që lehtëson sidomos furnizimin me energji elektrike dhe që e tejkalon këtë krizë? Po, po projekti i gazit nuk është refuzuar. Domethënë projekti i gazit ka mbetë në trajtim, si dhe si i till ne i kemi thënë edhe në seancë. Në parim është kundërshtuar, për shkak që dimë që ndihmën e kryeministrit, i cili ka thënë se mund të ketë ndikim nga Rusia, ndikim jo, nga Serbia. Jo, ai projekt për cilin është diskutuar ka qenë jo për ndikimin rus, ka qenë domethënë një është në fakt një furnizim nga tjetër vi. E para dhe e dyta që edhe sikur të ishte e nënshkruar marrëveshja për projektin e gazit, aplikimi ose fillimi i përdorimit të gazit për prodhim të energjisë elektrike do të mund të nisej në vitin 2028. Do të thonë ne jemi në vitin 2021, edhe sikur ajo marrëveshje të ishte e nënshkruar. Sot ne do të kishim një të rrethona. Do të thonë asgjë nuk do të ndryshonte në raport me krizën aktuale. Tash, 2028 që 7 vite pas. Ne sikur të kthehemi prapa dhe të shohim se çka ka ndodhur para 7 viteve, kthehemi në vitin 2015-2014 dhe mundemi veç me bukrahasim në ndërkohë se sa ngjarje, sa
gjera ose në aspektin inovacionit, në aspektin e teknologjisë, sa gjera mund të ndryshojnë, në aspektin e standardeve mjedisore, sa ndryshime mund të ketë në politikat, qoftë të bashkimit evropian, qoftë të shteteve tjera. Prandaj, nuk është se do të bënim një zgjidhje ne, edhe sikur të ishte nënshkruar ky projekt. Ai ka qenë është përdor nga opozita më tepër si betejë politike, se sa se në aspektin funksional do e kishte një diferencë ose do e bënte një diferencë sot. Çka konsiderohet mangu nga pushteti aktual për ardhin e kësaj krize, për ballafaqimin me reduktime të energjisë elektrike, sepse realisht edhe në qeveritë e kaluara po thuaj se kanë qenë sfidat e ngjashme, por reduktime nuk ka pasur, po themi qeveritë së fundit që kanë qenë. Pse erdhi pikrisht të ky pik i reduktimeve kaq të mëdha? A mungoi strategjia e duhur për t'i paraprirë ardhjes së kësaj situate, apo pse? Jo, por për arsye se ka ndodhur kriza në cilat implikimi me gazin rus dhe vashmëria nga ky gaz në vendet rajonit nuk ka qenë në këto përmasa si që është sot. Sepse ne kemi furnizime të thëngjellë. Është vërtet, por ne në aspektin e furnizimit, ne gjithmonë kemi pasur momente, në veçantë në sezonën e dimrit që kemi importuar rrymë që nuk e ka pas këtë çmim që e ka sot. Do të thonë, flasim për çmime enorme, të pa imagjinueshme të rrymës në periudhë aktuale, cilat ka arë si pasoj e problemeve me gazë, që nuk kanë qenë majere. Do më thënë, aspektin geostrategik, bota në veçanti, kjo pjesë e rajonit edhe Evropa në ndikimin rus, ka telashet cilat kanë qenë të pa para diri më tash në mënyrën dhe ndikimin dhe nivelin cilin e ka që pa i aplikojnë. Tash do më thënë, ka sankcionen ndaj një shteti nga bashkimi Evropian në Rusia aplikon format e veta të tjera të presionit ndaj bashkimit evropian, ai presion qoftë edhe përmes gazit rus, edhe përmes ndikimeve që i ka në vendet rajonit, po ndikon tek ne, sepse në rrethana tjera, me apo si, cila do qeveri të ishte në Kosovë, do të ballafaqohej me të njëjtën situatë. Pse? Për arsye se në momentin kur ti ballafaqohesh me kërkesën për import dhe në momentin kur çmimi është në atë nivel çfarë është sot, gjithë do të aplikonin masat e njëjta. Nuk ka ndonjë formë tjetër të importit të energjisë për të rjetit apo sistemit evropian pjesë të cilit jemi ne. Dhe Evropa po ballafaqohet me krizë, njëjtë sikur se import rritja e çmimeve të konsumit. Njëjtën e kanë thënë edhe të tjerët. Domethënë ne kemi pas rritje të çmimeve të produkteve të konsumit të gjerë për arsye se ka import dhe ka inflacion dhe natyrisht se ka pas rritje të çmimit të këtyre produkteve në vendet e origjinës. Dhe në momentin kur nuk e ke në mas të madhe prodhimin vendor, ka ndodhë kjo që ka ndodhë me rritjen e çmimeve të konsumit të gjerë. Njëjtë apo ndodhë dhe ne kur në momentin kur kemi kërkesë, edhe si kur të ishin dy bloqet e Kosovës B në kapacitetin e njëjtë, dhe prap do të kemi nevojë diku afërsisht 500 megawatt të importit të rrymës, ne do keshim situatën në të cilin nuk kemi mundësi me i plotësu gjitha kërkesat dhe importi e ka një çmim enorm përderisa çmimi i energjisë elektrike në Kosovë mbetet i rregulluar. Kur mund të dalim nga kjo krizë, nga këto reduktime? Keni një pikpamje, po themi, afat shkurte në kuptimin që mos të përballemi në këtë kohë, në këtë po e përmend prapë në sezonin e dimrit. Ka qeveria një strategji, është përmendur në kuvend, do një strategji se si mund të dilet, kemi vizita në KEK, në KEC, kështu me radhë nga udhëhecit e shtetit, por nuk kemi një po themi afat, kështu afat shkurt, kur qytetarët mund të bazohen se mund të përballojnë për një periudhë shkurt këto temperatura të ulta. Po, afat shkurtër, natyrisht se pritet të stabilizohet prodhimi i energjisë elektrike, do të thonë në kuadër të asaj se çfarë ndodh në bllokun e dytë të Kosovës B, afat mesëm ose në periudhë ndoshta as afat mesëm, prapë është afat shkurtër nëse flasim për disa muaj, në situatën e përgjithshme në nivel të Evropës është deri sa të kalon sezona e dimrit dhe pastaj në afat mesëm dhe afat gjatë natyrisht me ngritjen e gjitha kapaciteteve të reja që po flas me diversifikimin e burimeve të energjisë dhe aplikimin e masave tjera me eficiencë. Këto janë të pa evitueshme dhe të domosdoshme dhe gjithë besoj tash do të thonë nuk ka një mundësi tjetër të planifikimit dhe organizimit të investimeve të reja përveçse në këto drejtime cilat i përmenda. Është e njëjta strategji dhe orientim edhe i vendeve cilat e mbështesin Kosovën, siç është
vendet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuarat Amerikës, natyrisht vendet e rajonit shihen që janë në drejtimin e njëjtë dhe ne na mbetet që të bëjmë hapa ti për të ndaj nga gjitha ngjecet që i kemi pas deri më tash në sektorin e energjisë dhe në aplikime politikave më progresive në këtë aspekt. Po, zonja Kusari, përmendet ngritjen e çmimit të energjisë elektrike, kemë në anën tjetër ngritje të çmimeve të produkteve bazë. Në anën tjetër nuk kemi rritje të pagave ashtu siç edhe ankohen shumë sektor të ndryshëm. Do thotë opozita po e përmendi prap ka ngrirë një paralajmërim se mund të futemi në një krizë sipas kësaj situate. Ju si e sheni realisht këtë vazhdimsinë e kësaj situate? Po, situata është kësaj. Unë përmenda ngritjen e çmimeve të konsumit të gjerë, i rrëdhoje ngritjes së çmimeve të tyre në import. Për me e kriju një bufer, ose për me e kriju një mbrojtje të ekonomisë vendore nga destabiliteti ose inflacioni që mund t'i nxjerrë vendet e rajonit dhe ato vende me cilat kemi bashkëshkëmbime tregtare më të mëdha, është forcimi dhe rritja investimi në ekonominë vendore. Në këtë rast me buxhetin e sapo miratuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës, janë para pa muasa të drejtë për drejta edhe për ndihmë sektorit privat, në këtë rast kompanive prodhuese, për ndihmë të gjitha kompanive që kanë potencial eksportues dhe natyrisht forcim të ekonomisë së vendit, që është një masë e drejtë dhe orientuar drejt krijimit të mekanizmave në mënyrë që mos të kemi një ekonomi të ndjeshme, e cila do ballafaqohet me kriza sa që ndonjë prej vendeve, siç e përmenda që kemi shkëmbime tregtare, ballafaqohet me krizë. Kjo është e para. E dyta sa i përket ligjit të pagave. Pagat që janë trajtuar apo janë diskutuar apo janë kërkuar nga një parti opozitare në veçanti e cila ka qenë në pushtet, ka të bëj me një proces cilin ata skajshmërisht e kam pas të degraduar. Më thënë, mës të harojmë, ka qenë vetë Zoti Haradinaj, ai i cili në muajnë e parë të marjes e mandatit të kryeministrit, ja ka dyfishu rrugën vetit dhe gjithë zyrtarve politik, por gjithashtu edhe të kjo ka ka ndiku drejt për drejt edhe të kritja e pagave të prokurorve dhe gjyqtarve që janë të lidhur me sistemin e pagave të qeverisë. Që është në regull, si kur të ndodhë të mbi një vlerësim të performancës edhe mbi një rritje të efikasitetit në punë, por nuk ka ndodhë. Ka ndodhë si rrëdhoi një vendimi ad hoc politik. Pastaj nga presioni i vazhdueshëm që e ka pas qeveria e panit, kanë sjellë ligjin e pagave, të pa analizuar si duhet dhe ende më keq, në momentin kur është sjellë në kuvend, ka psu transformime cilat e kanë bërë ligjin thuajse të pazbatueshëm. Ligji ka pas një kosto të shtesë prej pagave, prej kostos së pagave që janë në buxhet të shtetit mbi 90 milion euro, vetëm nga vlerësimi që është bën në qeveri, pastaj në kuvend ende më tepër, domethënë është thellu, dhe është bë vlerësimi që sikur ky ligj të mos ndalej nga gjykata kushtetuese do t'i kushtonte buxhetit të shtetit diku deri në 30% i tërë buxhetit të shtetit do të shkonte gjithmonë vetëm në paga. Jashtë këtij ligji kanë mbet edhe një numër i madh i shërbyesve civil, nuk ka pas parime që kanë përcjell gjithë sektor, domethënë në bazë të meritokracisë, përgatitjes profesionale, stazhit të punës e kështu me radhë dhe gjithpërfshirje të kategorive tjera të cilat vazhdimisht janë ankuar dhe kanë kërkuar që projekt ligji mos kalojë. Tash, i njëti subjekt, me gjitha këto shkelje e gabime që i ka bu vetë, të bëj presion dhe të ngris ka uz me ligjin e pagave, po së është ironike. Mas me thënë që është në një farë mënyre, është për faqë, ata i ka ekspozu ndaj gabimeve që i ka bu dikur. Ne e dim që ligji i pagave është në përgaditje, në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe Administratës, grupi punës është formu, ministri ka informu mbi gjithë institucionet që marin pjesë në grupin punës, ndërsa, gjithashtu ne kemi kërku edhe është deklaru edhe atë ditë në kuvend kur është bë debati për ligjin e pagave, apo debati që është thirë nga partia opozitare për ligjin e pagave, që ligji i pagave duhet të përcjellet me diskutimet edhe me sindikatën e sektorit privat, gjithsesht në një paralele edhe me rrogën minimale dhe natyrisht me një drejtësi sociale që duhet të ndodhë në Kosovë. Dhe parashihet që gjitha kjo të jetë një zhvillim i vitit 2022, kur është para pa që edhe të vijë në lexim të parë ligji i pagave në pjesën e parë të vitit të ardhshëm. Ndërsa kërkesa për me u buxhetu është prapë kërkesa absurde, për arsye se si mundet me u buxhetu një ligj i cili nuk e dim kostën e saktë të tij. Është kërkuar që të buxhetohet në shumë një që e ka pas kur është diskutuar me opozitën, që prapë është absurd, për arsye se ai ligj është i pazbatueshëm, si mundesh me marrë si referencë një ligj, cilin gjykata ta ka shpallë të pavlefshëm, tash me marrë të njëjtin ligj referencë për me buxhetu për një ligj që ti synon me rregullu. Si dhe është edhe një komponent tjetër,
që ky ligj nuk ka të bëjë vetëm me rritjet të pagave, ky ligj ka të bëjë edhe me nivelizim ose uljet të pagave të disa kategorive që kanë pagat shumë më të larta. Dhe ka paga në sektor që janë më të larta se të presidentit, apo të kryeministit, apo të qeverisë. Dhe në këtë ligj parashihet që kur të vendosen kriteret dhe do të thënë gjithat parime tjera që e përcaktojnë pagën, prej sektorit publik, do të thënë gjithë punëtorve, shërbysve civil, mjekve, arsimtarve, policve, FSK-s, zjarfikësve, e kështu me radhë, gjitha kategoritë, tërë përcaktohen koeficientët e qartë dhe të drejtë, por që të gjithë kanë ndjenjen e barazisë dhe natyrisht dihet kostoja e saktë dhe ligjit. Do ndalemi tek ligji i pagave pas pak, por duhet patjetër që t'ju pyes në kuptimin që për ngrohje kem parë një deklaratë të kryeministit e cila është komentuar shumë sa i përket krizës me energji elektrike që po lidhet këto ditë sa i përket ngrohjes, formës se si duhet ngrohur e kështu me radhë, se ju përmendet duhet kursehet energjia elektrike për mos të përdorur për ngrohje. Realisht, ju jeni edhe një, po themi sinonim, apo një pamje, një shembull për gjithë qytetarët se si duhet funksionojë mesazhi juaj, dëgjohet e kështu me radhë. Pyetja e drejtë për drejtë shkon se nëse ipet shembull apo sugjerim tek qytetarët ju personalisht me çka ngroheni dhe si e kurseni në shtëpinë tuaj. Po, unë kam banis, jetoj në një objekt kolektiv, në atë banis jetoj në katin e tretë, kemi të instaluar sistemin e ngrohjes, jo ngrohje qëndrore, se nuk ka ardhë në lagjen ku banoj këtu në Prishtinë. Në Gjakove kemi ngrohjen qëndrore, në Prishtinë në lagjen tonë nuk ka ardhë, por e kemi sistemin i cili është me dru. Do më thanë, kemi sistemin qëndror, i cili përmes një kamini, pastaj ngrohet edhe bojleri që e përdorim për ujtë ngrohtë dhe edhe radiatorët të cilët janë të shpërndarë në banesë. Pompa është me energji elektrike, pompa, do më thënë që e qarkullon, që e din gjithë, përderi sa ekziston edhe një bateri e cila funksionon në moment kur nuk ka rrymë elektrike, jo për këtë pompë, për arsye se kjo konsumon më shumë, por vetëm për ndriqim dhe drita. Po, kur s'funksionon ai sistem? Jo, me atë sistem e kena. Kur s'funksionon ai sistem, e kemi ftohtë. E përdojnë formën e kryeministrit me batanie, si që ka thënë. Në fakt, objekti është ndërtu në vitin 2008, jemi mundu aso kohë, për arsye se ka qenë një investimi për bashkët i tri familjeve, që të kemi sistemin e izolimit të jashtëm dhe të brendshëm, që gjanat cilat unë besoj janë të domosdoshme sot në industrinë e ndërtimit për gjithë. Dhe më thonë, edhe të tjerët që janë duke ndërtu, edhe që kanë ndërtu, po izolimi dhe natyresht vendosja fasadës të mirëfillt janë edhe si për ngrohje, si për ftohje gjatë muajve të verës. Për mundohemi që të kursejmë energjinë elektrike, të përdorim pajisjet shtëpiake, makinën për larjen e rrobave, makinën për larjen e enve gjatë natës, në kohën kur është kërkesa më e ulët, dhe natyrisht që të kujdesemi që dritat, ndriqimi dhe pajisjet tjera të mos jenë lëshuara në kohën kur s'ka nevojë të përdorim. Dhe ato pajisje për lojra që si që ka përmendur ministra, gjojstika. Po, e sakt, fëmijët përmundohemi me i largu prej lojrave, prej lojrave elektronike në veçanti, është periudha e mbylljes gjysëm vjetorit të parë, pra ndaj janë edhe gjithë të fokusum edhe të orientum nga testet, e për atë pjesë po besoj që gjithë prindrit e ndajnë të njëjtë mbrenjë, ndërsa nuk është vetëm saj përket energjisë elektrike, është edhe për shëndetin mendor të syve dhe natyrisht vëmendjen për shkollë që ju duhet fëmijëve në këtë kohë. Po, zonja kësori Lila, duhet shkëputemi për pak sekunda publicitet për të rikëthyrë prapë në studio. Jemi rikëthyrë në studio të ndëruar shikues për të vazhduar bashkëbisedimin me zonjën kësori Lila. Po mbesimi akoma tek puna e kuvendit, sa i përket edhe debatit me energjinë elektrike, por që së fundi kanë ardhë disa akuza nga përfaqësues të opozitës se nuk është përmbushur agenda parlamentare këtij viti le për të dëshiruar sa i përket të punës pushtetit, pra përfaqësuesve të pushtetit në kuvend. Do thotë si ju përgjigjeni këtyre kritikave? Ju keni një shumicë parlamentare, do thotë mbi 50%. Po, është e njëjta opozitë e cila në momentin nëse në mënyrë ose tjetër e kupton që nuk ka kuorum ose që mund të dëmtoj kuorumin largohet nga salla, por nëse e konsiderojnë që është çështje e opozitës, t'i bëjnë numrat,
Po, ne i kemi 67 deputet si pozit, do të televizia vetë vendosje me 59 dhe 8 nga grupi multietnik. Qeveria është vërtet se ka sill një agendë legislative shumë ambicioze. Ndërsa nëse shikohet në terma real të vitit të plot kalendarik, ne kemi filluar punën efektive pas muajit prill, do të thonë gjatë muajit prill pas zgjedhjes së presidentes, kur është ditur se vendi tash ka stabilitet institucional dhe ne nuk do të shkojmë në zgjedhje të jashtëzakonshme ose edhe një palë zgjedhje si rrjedhë dështimit atij procesi. Ndërsa, në ndërkohë edhe e kemi pa gjithë që ka pas një reflektim negativ në kuptimin e punës së kuvendit, mbajtja e zgjedhjeve lokale, gjithsesi angazhimi jon të flas këtu edhe vetëm për pafshin. Pauzimi në një mënyrë mundet të më thonë edhe natyrisht që nuk është se ne për shembull kemi mungun seanca, po ka pas probleme edhe të saktohet seanca, jo vetëm për pozitën, por edhe për opozitën. Dim ka pas një numër të konsiderueshëm edhe deputetëve, po pastaj edhe partitë politike dhe deputetët kanë qenë të angazhuar në ndihmë të kandidatëve në komuna. Deri më tash në kuvend janë proceduar 105 projekte ligje nga qeveria, që e tregon se mbi 50% e agjendës së vetë qeveria e ka përcjell. Por deri sa ne në dy leximet i kemi miratuar 24 projekte ligje. 38 janë në lexim të parë dhe nesër presim që afërsisht edhe 12 nga këto 38 të kalojnë në lexim të dytë, që e sjell kjo në një numër prej afërsisht 35 ose 36 projekte ligjeve, do të mvaret edhe nga dinamika e seancës së nesërme, të miratimit të projekte ligjeve pa u mbyllur sesioni vjeshtor. Të do të është përmbushur as 50% e agjendës? Nga qeveria po, nga kuvendi. Nga kuvendi është fjallë. Po, nuk është përmbushur, e sakt, por që ne do të kemi një komunikim dhe koordinim shumë të afërt me qeverin për vitin 2022, të kemi një parashikim më real, më duhet të them, të agjendës legislative se edhe nëse krahasohet me kuvendet e më hershme, dinamika është më shumë nështuar se sa puna e kuvendet më hershme. Është, ka qenë numri më i vogël i projekt ligjeve që kanë ardhur, do të thotë vetëm në vitin 2008, kur është shpallë pavarësia e Kosovës, ka pasur më pak projekt ligje, por më së shumti projekt ligje nga gjitha vitet tjera, për arsye se kanë qenë vitet e përmbylljes pavarësisë kërkuendjes së administrimit ndërkombëtar dhe pastaj ligjet që duhet të ishin ligje të shtetit të Kosovës, jo ligje të UNMIK-ut që ishin më herët, pastaj kur ka qenë viti i përmbylljes së pavarësisë së mbikëqyrur. Do më thonë, këto kanë qenë periudat kërë shtu dinamika. Në të kundërten, në qeveri normale, asë njëra nga qeverit nuk e ka pas këtë dinamike, asë legislaturat që e kemi ne. Edhe pse, që e shtërë pytja logike, pse nuk është përmbushur duke e ditur që keni një shumic parlamentarë, do të tjeni me shumic deputetës, jo, dhe mund të kaloni ligjet shumë let? Jo, është vërtet, por në ligjet, se cili ligj nuk ka nevoj për letësi në kalim, ka nevoj për trajtim, për diskutim, edhe për zbatim të mirë. Kuptimin edhe të trajtimit, por kërë është puna për miratim? Ne kure bëjmë miratimin e projekt ligjeve në ligje, ne do të shohim, do të thonë, janë grupet e interesit. Se cili projekt ligje ka periudën e vetë të trajtimit. Përveç nëse, si që kemi pas rastin me projekt ligjin e miratuar sëd, atë të inspektimeve që lidhen pastaj me ose asistenca ose bashkëpunime ndërkombëtare, këto kemi pas një prej projekt ligjeve që lidhet me një asistencë nga banka botërore, dhe natyrisht që i kemi afate të përshpejtuara. Në të kundërt e në rrethana normale, natyrisht shkon në një periudhë kohore deri në 2 muaj trajtimi një, domethënë në kuadër të, po natyrisht se ne si deputet janë disa në vazhdimsi në komisionet funksionale, disa projekt ligje që janë në proces të miratimit, pastaj të tjera që janë si ligje të miratuara që duhet të mbikëqyren nga ne si deputet. Jam shumë e bindur që vitin arshëm do të kemi një stabilitet edhe në agjendë legislative, një koordinim shumë më të mirë dhe një vlerësim real mbi kapacitetet dhe mundësit dhe dinamiken që duhet ta ketë kuvendi dhe puna jo në miratim të projekt ligjeve dhe natyrisht në mbikëqyrje të ligjeve të miratuara më herët. Është sfiduese edhe çështja e listës serbe, sepse kemi parë 7 herë radhazi pothuajse ka dështuar mbledhja kryesisë pikrisht për mungesën e tyre. Dhe në kuvend disa herë e kanë bojkotuar sfundi. Në fakt, më duhet të jem korrekt të them se vetëm mungesa listës serbe nuk e krijon mungesën e korumit në kryesi. Në rast se vinë në kryetar të partive, dy partive opozitare, në këtë rast PDK-s dhe LDK-s, përfaqësuesi i listës serbe nuk mundet vetëm ta humbë korumin. Në të gjitha rastet, në këto 6 raste që i përmende, ka mungu edhe në kryetari i LDK-s, edhe në kryetari Kopaskoj PDK-s. Kopaskoj ka mungu. Ishte Abelard Tahiri, shefi grupit parlamentar të PDK-s, i cili pas dështimit të mbledhjes kryesisë deklaroi që po dështon për shkak që pushteti s'po arrin të bëjë numrat.
Dhe lista serbë është pengesa kryesore, madje ai shkoi aq larg sa që e përmendi edhe zgjedhjet e jashtëzakonshme nëse vazhdon një situatë e tillë. Jo, nuk ka hapësirë dhe nuk ka nevojë për zgjedhjet e jashtëzakonshme, ne kemi nevojë në fakt për rrethana të zakonshme dhe për normalitet mbi të gjitha. Kemi pasur situata dhe rrethana të jashtëzakonshme këto 4 vitet më shumë se sa që kemi pasur nevojë. Në kuptimin e mos stabilitetit politik. Dhe ka nërë natyrisht si rjedhoje pazareve politike, rrethanave, situatave, disa si kemi pasur asfare në kontrol, disa ka ndodhë si vendimet e gjykatës, disa ka ndodhë me ndërhyrje në rendin demokratik, si që është erëzimi i qeverisë Kurtine, formimi i qeverisë Hoti, vendimi gjykatës kushtetuese për mungesën e kushtetueshmërisë së votës së një deputeti që e votoi këtë qeveri e kështu me radhë. Domethënë ne kemi nevojë që të ngrisim efikasitetin e gjitha institucioneve, përfshi edhe të opozitës. Domethënë në forma dhe mënyra që ata ofrojnë alternativa të qeverisjes, nëse dëshirojnë të krijojnë një koncept qeverisë, se është një opozitë e cila ka qenë në pushtet. Dhe nëse dëshirojnë ta krahasojnë veten me grupin parlamentar të lëvizjes vetëvendosje, në kohën kur ishte opozit, atëherë, do më thonë, po e bëj një kopje, për arsye se në kohën kur ata kanë bërë opozite, nuk kanë qenë në pushtet më herë, ta kanë qenë në pushtet, do më thonë, janë një mori probleme që janë për cjell, nga partit në veçanti këto 4-5 vitet e fundit që ishin në pushtet, të cilat tashme kanë bërë situatën më të nderë në shumë sektor dhe në shumë sfera të jetës në Kosovë. Prandaj kanë nevojë për me kriju një identitet të cili shkon me një normë ose një standard tjetër prej asaj çfarë kemi parë ose e shohim deri më tash. Por për një të lidhet, domethënë një pjesëmarrje për shembull në mbledhje të kryesisë të kuvendit me opozitarizëm është absurd, për arsye se edhe kur ka qenë opozit lëvizja vetëvendosje në mbledhje të kryesisë të kuvendit ka marrë pjesë. Domethënë ka pas pjesëmarrje. Po ka pas raste kur nuk ka marrë edhe pjesë, varësisht prej. Po nuk ka qenë ajo konsistente në kuptimin që ka ndodhur për shembull si ato që e përmendet ju me 6 takime. Nëse nuk ka marrë pjesë, ka qenë e deklaruar mos pjesëmarrja për shembull për një çështje që është diskutuar dhe që lidhet me parimet e një subjekti politik. Veç mos pjesëmarrja vetëm sa për mos marr pjesë, për pamundsu mbajtjen e mbledhjes, është absurd. Domethënë po flas për kryesitë të kuvendit. Do të po i paraprin për alajmërim për zgjedhjet e jashtëzakonshme në këtë rast opozita. Sepse jo, kemi edhe deklarimet e deputetëve të opozitës të cilët thonë nuk kemi fuqi në aspektin e votave për të arzuar këtë qeveri. Po nuk kanë fuqi dhe nuk mendoj se si pas tyre është qeveria tash pa aft dhe për të zbatuar planet. Është edhe një deklarimi fundit i Lumir Abdigjikut të kreut të LDK-s. Po, gjithashtu është... I cili ka thënë është pa aft dhe tallë se kjo qeveri. Po, gjithashtu është një deklaratë krye parlamentarit që i përgjigjet dhe zotit Abdigjiku që i thotë që për një parti e cila ka shumë vite ka qenë në pushtet dhe problemet e cilave për balavaqot, tash kjo qeveri është absurd të flasë në atë nivel. Do më thonë, janë gjanat e cilat kanë mund të kryhen sikur të kishte pasur aftësi, si që quanë zotit Abdigjiku, nga vetë subjekti ti në kohën kur kanë qeverisë. Do më thonë, kanë qenë qeveri shumë gjatë në nivelin qendror për flasë, në periudat të ndryshme, edhe së fundmi tashmë vitin e kaluar, e kështu me radhë. Prandaj është një, si me thonë, nuk po du me hynë lojën e fjalve, po du me u fokusu në... Po është një gjurë, realisht që po përdojë së fundi në kuvendë... Po mirë, është gjuha, ne duhet, për mu, personalisht... Shpesher është e dënushme. Po, është e rëndësishme të ndohet gjuha që përdojë opozita nga vlerësimi real i veprimeve që i bën opozita. Se ne, nëse unë flasë për projekt ligje, nëse flasë që është vendos një standard i ri në numër shumë të madhë të projekt ligjeve, nëse flasim që kemi një standard të ri edhe të punës në qeveri edhe të angazhimit të ministrave. Dhe natyrisht që gjitha ato që kanë akumulu dhe që kanë prit problemet të zgjidhen, që kanë mund të zgjidhen nga tjetë, pritën tash nga këta, edhe brenda as pa u kryjnë, pa u bën një vit komplet, kalendarik, i qeverisë, stu e cjenit pa aftë, kjo është absurditeti. Dhe në cilin vend mundet më bo një ndryshim ka që i madhë në rrasë se ti kelon aqë shumë gratska, në kuptimin klasik të fjales, të vendimarjes, që po duhet vazhdimisht me pas qasje, orientime, cila duhet përcjellen me strategji të veçanta për mësë më shkaktu dami shumë i madhë, vetëm për qytetarët, fillimisht e pastaj edhe për qeverisjen. Është njëjtë si kurse të bëhet krahasimet i thuhet administratës Biden, pas tërheqjes nga Afganistan, jeni të pa aftë. Për ashtu se ka qenë një vendimi në nshkruar nga administrata Trump për tërheqjen e trupave para 11 shtatorit të këtij viti. Do të thonë ne çka pam, gjithishte, po nuk e kemi dëgju opoziten në Senat ose në Kongres duke i thënë presidentit Biden, dosh me u tërheqë se nuk mundesh me vazhdu kështu. Por ashtu se ka qenë një vendimi tyre ku në kohën kur ishin në qeveri. Tash, nëse ju keni bo në vazhdimisht
probleme edhe obstruksione dhe nuk keni pas mundësi me realizu qëftë kapacitetet të reja energetike, qëftë me lënë një sistem më stabil, qëftë me sjell një performancë më të mirë të institucioneve të rendit dhe të ligjit, më të me pas institucione të pavarura me funksionim të mirësill, me pas praktikat mirë filtan kuvend, kur nëse një agencioni nuk i miratuat raporti, kërkot logari nga bordi, apo kërkot logari nga ata që i ka votu kuvendi. Por jo, nuk ka ndodhë, në vazhdimisht nuk ka ndodhë, në të kundërtën, janë vendos njërës politik, pastaj prej tyre janë amnistu në vazhdimisht mos puna e kështu me radhë. Tash, edhe në votimet edhe emrimet, edhe do më thonë të trupave që i raportojnë kuvendit. Kemi pas rastin e shkarkimeve në kuvend. Është tonë vazhdimisht se ju po i shkarkoni këta për mi vendus njërës të ju. Tash nuk po dhe që janë njërës tonë. Po me bordin e RTK-s, ka qenë një proces shëmbullori cili është për cilë. Po ka pas bordin e që ka edhe antarë, po themi, apo familjarët e vetë vendusës, si që është raportuar? Sa i përket antarëve, ka qenë një bord që ka pas përjashtim, ose një bord i cili është konsideru se duhet të ketë të përcjell programin e levizjes vetëvendosje dhe është i Agjensionit Kosovar të privatizimit. Do të thënë që ka qenë njështë që kanë qenë në listë për deputet, dhe pastaj një pjesë, një prej tyre, në fakt, ka qenë vetëm një prej tyre, se nga 5 që janë emrua, aty njëri ka qenë që ka qenë kandidat për deputet, po natyrisht se kemi të bëjmë një koncept komplet, edhe ideologjik, edhe ndryshim të procesit i cili është e ka karakterizu ekonominë e Kosovës, po jo me shumë suksese, në fakt me shumë dame, e dim çmimin e privatizimit të pronës shoqërore në Kosovë, dhe në këto rrethana, natyrisht se edhe ata që janë aty, cilës, do më thonë, edhe nëse kanë qenë, nëse ka qenë kandidat për deputet, por askush nuk është i përhershëm ose do amnistohet për diçka. Ne kemi pasur në rastin kur për shembull bordit të zyres regulatorit, edhe pse janë emëru tashrisht, i kemi ftu në raportim për arsye se kemi ndëgju që kanë kontraktu një objekt me një qira më të madhe se sa çmimi që i kishin pasur deri më tash. Nuk është kjo që ne tash duhet të amnistojmë individet mbi përgjithësi që ata i marrin për institucione, është e kundër ta. Po, jo, është ndryshimi i qasjes, ndryshimi... Për shkak që vetë vendosja në atë kohë, po i përfshi dhe juve, ndonë se jeni kryetare një partije tjetër, por përfaqësoni një grup parlamentar, kishin kritika që vetë vendosja kishte kritikuar shumë ashpër të gjitha emërimet partijake, dhe vijen e një situatë kur po thuaj se... Janë të pak rahasushme besomni. Besomni nga e që farë kemi pa, për shembul nga koha e panit, nga koha e qeverisë fundit dhe qeverisë më hershme, për shembul ne, unë e mbajnë mend kur në kohën e qeverisë panit kemi pasur lista prej 100-200 punëtor që janë dërgu në ndërmarjet publike. Kemi pasur dhe ndërnuse bashkëshorët që janë delegu direkt si drejtor në departamentet kyqe, të financave, të marketingut, në ndërmarje publike, në ministri e kështu me radhë. Ende sot në ndodhë fatkecisht në nivelin e komunave, ku janë këto të njëtat parti, dhe ku ka te kalim të kompetencave, ku ka favore në bast partijake, ku ka punësime partijake enorme, i kemi dëgju debatet edhe në zgjedhjet lokale, është shtrirja e ndikimit të shumicës së partive politike, në pamundësi për të qenë në qendër është bartë pastaj në nivelin lokal. Prandaj, nuk janë të krahasush me këto situata. Unë e kuptoj se vetëvendosja ka ngrit një standard të cilin mbahen atatash, dhe me thonë mbahen qeveritarët për ato se a janë të njëtat standardet që ju i keni kërku nga opozita. Por asë përso ofërmi nuk janë, dhe me thonë së mundit me thonë që një rrethanë në të cilin dikush i ofërm, ose dikush që është mund t'i gjindet një fotografime dikën të vetëvendosjes, krahasohen me rrethanat kur ka ndodhë punësimet e kishpërdorimet masive. Pastaj, mundemi me pa në reflektim të bugjeti shtetit, mundemi me pa tek ullja e shpenzimeve, mundemi me pa tek rritja e asistencës dhe natyrisht programeve të mirëqenjes, tek ndihma për lehona, tek ndihma për ata që kanë humbur punën, tek orientimi drejt për drejt, tek transparenca dhe logaridhënja, dhe natyrisht tek fokusi që në se cilin sektor të ndjehet se qytetarët mund të kërkojnë logari dhe atë logari do të kenë. E natyrisht që nuk mundemi me amnistu askënd, edhe të themi tash sot, se dikush në rras se gabon nga struktura aktuale, qoftë në nivel qeverisës, qoftë në nivel të trupave që i raportojnë kuvendit, e kanë atë post përhershëm vetëm se kanë anë këtë ko gabohen rënd. Më thënë, ne jemi vetë ata të cilët të imbajmë logari dhe cilët kërkojmë logari, edhe nga të emruarit, edhe nga të zgjedhurit, edhe naturisht se të njëtin standarde presim që edhe tjerët në mbajnë neve. Më thënë, nuk është se
krijohet ai sistemi që tashmë jemi ne dhe askush yni nuk mund të gaboj ose janë të pangabueshëm. Po, duke qenë shumicë në parlament, gjithashtu në si rezultat formimi i qeverisë, a mund të penalizohet kjo qeveri, ki pushtet në aspektin nëse diçka gabon apo gabon shumë shpesh dhe merren kritika që ka shumicën dhe mund t'i gra punës për t'i kryer dhe jo për të ngecur. Realisht, rezultati i zgjedhjeve lokale pak a shumë ju e kuptuat si jo të mirë, si një lloj zhgënimi, po themi, nga qytetarët, është në rrugën e duhur, po themi, strategikisht për ta ruajtur atë përqindje, apo mund të ndodhë dhe kundërta nëse do të kemi zgjedhje nacionale në të ardhmen. Si e para zgjedhjet lokale, e kam pasur një frym tjetër prej asaj që kanë kemi pasur zgjedhje nacionale. Do më thonë, ka shtuar shumë prej kandidatëve dhe ka pas dallime në komuna. Do më thonë, nuk ka qenë fryma e njëjtë në tërë Kosovën si që ishte me 14 shkurt. Për arsye se nuk ishte dhe lista njëjtë, se kishte kandidat dhe lloj-llojshmëri të ofertave se ti kanë perceptuar qytetarët e secilës komunë pa dallim. E para, e dyta, që problemi kryesor me fitoret në jo vetëm Kosovën, në gjithë botën, është menaxhimi i pritshmërive të qytetarëve që kanë votuar. Ndodh, do të thonë, çdo kundër përmenda më herët Amerikën, më me përdor prapë edhe pse është një kulturë tjetër ose një demokraci shumë e vjetër se ne, po llogaritet, do të thonë, 3 muajsh i parë në kohën kur mund të bjerë reputacioni i presidentëve të sapo zgjedhur, për arsye se ndodh një proces i tillë. Prandaj me mendu që është një farforme si votbesim i qeverisë nga qytetarët, procesi zgjedhjeve lokale është e gabuar. A është drejt ndoshta që pritjet e qytetarëve kanë qenë më të ndaja? Po, do të thotë po janë drejt, po ashtu janë ekspozuar mandej edhe disa prej ngjecjeve të mëhershme përbrenda strukturave që janë shpërfaqë, e në veçanti edhe shpallja vone kandidaturave. Do të thonë, për deri sa të tjerët kanë qenë duke bu fushate, duke qenë afër qytetarëve, ne kemi pasur ende në disa raste pa vendosmëri për kandidaturat të caktuara. Dhe kjo e pat edhe çmimin e vet, por besoj që tash çka është e radhës është një stabilitet qeverisës. Dhe ajo çka është natyrisht për të kritikuar është fakti se krijohet një ndjenjë e panikut dhe një ndjenjë e pritshmërive të ulta në raport me qeverisjen kur flitet për zgjedhjet jashtëzakonshme. Do thotë qytetarët kanë nevojë për qetësi, kanë nevojë të kenë një vlerësim të qartë dhe pa ndërhyrje të qeverisjes aktuale. Do të thonë, edhe sikur partitë opozitare të duan të ndërtojnë kauzën e vet, duhet ta bëjnë në bazë të vendimarrjes që ndodh çdo ditë. Dhe jo në bazë menjëherë të një procesi i cili e ndërprin këtë vendimarrje. Kemi pas se çfarë ka ndodhur kur është ndërprer një vendimarrje vitin e kaluar. Do të thonë në qeverinë Kurtini. Momentin kur është, do të thonë, panik, nuk është përmendi panik, do të thotë nga pushteti ka panik nga një iniciativë për zgjedhjet jashtëzakonshme apo në përgjithësi merret nga unë kur e përmend panikën e përmend tek qytetarët e vendit për të mungesa stabilitetit politik. Do të thonë momentin kur dërgohen mesazhe të vazhdueshme se mund të ketë zgjedhjet jashtëzakonshme tek pyetet pasiguri se çfarë do vendimi që merret, atë mund të thonë se kjo mund të ndryshojë se nesër mund të kemi zgjedhje. E kupton në këtë frymë them që situatat në të cilat krijohet pasiguri për të ardhmen, sjellin panik tek qytetarët dhe kanë pasur mjaftueshëm rrethana në të cilat tashmë është koha ku do të shihet cilësia e qeverisjes dhe vendimarrjes për një mandat të mirëfillt. Mbesimin e kuvend, por rrjedhimisht lidhemi me një temë tjetër. Është fjalimi i vjetorit presidentes Osmani, i cili u bojkotua nga shumica e opozitës. Por ndër të rreshta presidentja përmendi që moratoriumi si rrjedh nga një marrëveshje në shtëpinë e bardhë ka cenuar kushtetutën dhe kjo u marr si anti-amerikane, anti-perëndimore nga një pjesë, po themi, edhe shoqërisë civile, por edhe opozitës komplet. Me marrëveshjen e Washingtonit, e cila ka qenë e administruar dhe përgatitur nga koha administratës Trump dhe një përfaqësues i asaj administrate, aso kohë ambasadori i Grenell, kemi pasur çështje, gjithsesi kemi ngritur shqetësimet tona edhe në kuvend. Ishim opozit, por kemi qenë gjithë të artikuluar përfshi atëherë kryetaren e kuvendit Osmani dhe ne si deputet të opozitës. Dhe disa çështjet ose disa tema, më duhet të them,
Se ty ka pasur tema në marrëveshjet e Washingtonit, tema të cilat nuk lidhen njëra me tjetrën në kuptimin klasik të fjalës së një sektori. Domethënë është quajtur marrëveshje për normalizim ekonomik, por në të ka pasur çdo gjë. Domethënë prej të drejtave të njeriu tek çështjet e lobimit, çështjet e antarësimit në për organizata, po, çështjet fetare, çështjet e tjera, kështu që domethënë jemi ballavaçuar në një situatë në të cilën e kemi pa që nuk ka pasur komunikim dhe vendimarje të mirëfillt nga pala kosovare në raport me pikat aty. Ne dim se ka pasur krizë mes vetë koalicionit atëhershëm të qeverisë antikushtetuese që ka, është shty takimi për në shtëpinë e Bardhë si rrjedhoi e problemeve brenda koalicionit AK, LDK, ose LDK AK në atë kohë. Do më thënë, nuk është se flasim për një proces që ka shku çdo gjë në regull, ka pas unitet, ka pas dakordim, si që ka ndodhë zakonisht me proceset e më hershme ku ka pasur përfshirje dhe diskutim e debatim. Do më thënë, ka pasur befasira të momentit të fundit. Dhe nënkuptu edhe të krasti i moratoriumit. Moratoriumit, sepse ka kërku të cilin administrata dhe Biden për vazhdimin e këti moratoriumit, edhe nga qeveria Kosovës për nga e Serbis. Në fakt, aji e ka një afat, e ka pas afatin. Dhe aja vjeqar, ka, por që ka një vjeqar. Një vjeqar, ka kërkuar aja vazhdimin e fat ka saj. Skadu, administrata Biden i ka qëndru fillimisht në kohën e fushatës, atëhere kandidati për president Zoti Biden, apo kampi i ti, kam publiku një qëndrim në raport me këtë marveshje, cili nuk ka qeni gjithin në favor të kësaj marveshje. Pastaj ka pasur deklarat më të përgjithsuar në raport me mbështetjen e marveshjeve të arritura deri më tash, dhe natyrisht një që si shtet në parimet e përgjithshme, ato të cilat janë, të bashkëpunimit strategjik, të koordinimit të më të tjeshëm, të politikës tonë të jashtme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të zbatimit të drejtave të njerëzit e shumë, të drejta tjera të cilat Kosova i ka edhe në kushtetutën e vet, që i qëndrojmë gjithë besnik të njëjtave tema. Sa i përket moratoriumit, ai tashmë është i skaduar dhe si i tillë nuk është kërkuar që të vazhdohet, është e kundërta, besoj që gjithë deklaratë po që ka lënë të hapur që mund të vazhdohet, por qeveria nuk ka kthyer realisht. Po në rrethonat, jo, në rrethonat aktuale, tashmë është absurde të mendohet që me Serbinë si palë mund të ketë një dakordim të kësaj natyre kur kanë qenë të parët që e kanë shkelë. Do të thotë Serbia ajo e cila ka shkeljet e para, se Kosova nuk ka bërë shkelje. Kosova ndoshta ka mundur të jetë më e heshtur ndaj disa pikave që janë nënshkruar aty nga ish-kryeministri i Kosovës, por nga ana e Serbisë ka pasur shkelje të hapta të kësaj marrëveshje. Prandaj nuk duhet me e marrë në një farë mënyre në vazhdimisht me vu theksin tek çështjet të cilat kritikohet Kosova, për arsye se kjo kritik prej këtuhit pastaj po përcjellet dhe po del thua se Kosova është pala e cila është e prish marrveshjen në këtë rast, përderisa po harrohet shkeljet e vazhdueshme, problemet, ngjecjet, shkeljet e drejtave të njerëzit që Serbia i bën në vazhdimsi. Përfshi edhe këtu kur sot ose dje par dje kur është fol për Ballkanin e hapur, në Kosovë tërsisht nga ata që e mbështesin abstrahohet fakti që Serbia sot nuk e pranon Kosovën si pal të barabartë në Ballkanin e hapur. Serbia e ka vendosur aty një klauzul në marrëveshjen e Ballkanit të hapur në mes të tri shteteve që është aktualisht, në të cilën vendimet për Kosovën janë subjekti vendimeve në Bruksel. Atëherë cili është mundi që Kosova t'ia ofrojë Serbisë tregun e vet dhe gjitha benefitet e asaj çka ata e parashohin mes veti si pal të barabartë, tani jemi prap pale pa barabartë. Do të thënë cili është benefiti i këtij trajtimi? Dhe po sjell dëm mos vlerësimi real i rrethonave në cilin ne na vendos Serbia dhe pastaj goditje që vijnë nga opozita ose nga aktër të tjerë në Kosovë, duke vendosur që Kosova është duke shkaktuar probleme. Kosova nuk po shkakton asnjë problem. Do të thotë Ballkani i hapur mbetet për pushtetin që është një iniciative pa realizueshme, do të thotë për Kosovën, sepse përderisa Kosova nuk është nga disa e barabartë, që nuk duhet refuzuar, duhet provuar, tentuar për të bërë tregun e lirë për të jetë pa kufi Ballkani perëndimor, por po. Parimet në Ballkanin e hapur apo mini Schengeni, si quhej dikur, janë parimet të cilat kanë buru si rje dhe një reagimi, apo në një, themi, hidhërimi të shteteve si që janë Serbia dhe Shqipëria, Maqedonia e Veriut, ndaj mos progresit në kuadër të integrimit në Bashkimin Evropian. Dhe ne shohim se integrimi në Bashkimin Evropian nuk ka alternativë. Duhet të ketë masa apo mekanizma të cilat dërgojnë tek ky proces. Por,
të anashkaluat procesi Berlinit, cili para mini Schengenit përmend katër lirit, cili krijon tregun e hapur, cili nën administrimin dhe mbikëqyrjes së ish kancelares Merkel është mundu që të jem palet e barabarta, që gjitha palet të kenë, do të thënë mundësin që të jem pjesmarse, është me të vërtet absurd. Ti besohet Vučićit, Rames dhe Zaevit më shumë se sa Merkelit, në cilin i ofron bashk të 6 shtetet, në një nivel të barabartë, dhe të shiqohen mundësi tjera të avancimit më tutje të ati koncepti, si që ka prezentu Kryeministri Kurti, me marveshjen e Evropës, marveshjen e tregtisë lirë për Evropën juglindore. Por të kthehet dhe të mundot vetëm për të godit dikush mrenda politikisht, është dëmë, se ne mund kemi politiken e brendshme, por në raport me politiken e jashtme dhe, dhe zhvillimet rajonale duhet jemi më unik, dhe t'i vlishtojmë gjanë naturalisht, edhe pse dorën zemër, për Ballkanin e Hapur nuk ka asnjë parti që zyrtarisht nga Kosova ka dalë dhe e ka mbështet. Do të thënë që ka thonë që prej fillimit apo kur ishte mini Schengeni, edhe pse u vendos aty në marrëveshje të Washingtonit, si i tillë, edhe pse e njëjta parti këtu nga liderët gjithë tjerë të asaj kohe kishin kundërshtu dhe kishin denu, bile kishin publiku pika me radhë nga dëmet që i sjell, pastaj vendosen firmën dhe kjo e tregon që sa ka pas shtjellim apo trajtim të çështjes apo sa nuk ka pas deri te ardhja e nënshkrimit në një dokument cilin nuk kanë qenë gjendje dhe nuk mund të jenë pika të zbatueshme. Përse nëse është kaq fuqishëm kundër po themi vetvendosje tash në pushtet kundër kësaj iniciative, përse nuk është protestuar në Tiranë atë ditë kur ishte për vizitë presidenti Vučić? Kem parë një organizim proteste nga Sali Berisha dhe vetëvendosja atje u distancua nga ajo protest. Këtë pyetje du t'ja bëni vetëvendosjes në Shqipëri? Nuk ka realisht një lidhshmëri, sepse është marra i vendem, është parë që një qëndrim i ngjashëm si në Kosovë është edhe në Shqipëri mund t'jetë. Po, për nuk kam unë informacion mbi dinamikën e vendimarjes atje ose mbi formën sepse është vendosë. Si zhvillim, e keni parë të duhur atë vendim që mos marrë pjesë në protestat e tilla? Nuk kisha dash me komentu matutje, por mendoj që unë më shumë të dëmshëm e shoh zhvillimin që e kemi një kryeministër shqiptar, si që është Edi Rama, i cili abstrahon komplet trajtimin që i bëhet Kosovës nga Serbia, vrapon në këtë rast në marveshje shtes me Serbin, këtë në regull, por ndikimi dhe mundësia e ti si kryeministri Shqipëris të bëjë shumë shumë për Kosovën dhe Shqiptarët në Lugin është e madhe. A vlerësoni që ka të diçka personale me kryeministrin Kurti, zoti Rama, apo pse kjo qendrim? Nuk e di, a ka personale, por asë njëri nuk janë në kapacitete personale aty, asë individuale. Kryeministrat janë në kapacitet shtetror, institucional dhe si të tilë pritet një vendimarje e cila e reflekton atë përgjithsi. Qështjet ose pëlqimet apo mos pëlqimet individuale janë për individ që s'kan pushtet ose dhe më thënë nuk e kanë luksin që t'i bartin ato shije në zyren cilin është përgjithsia shtetrore. Zonja Kusari Lilja, të falenderoj shumë për kohën dhe për këto shqellime që na dhatë në kuadrët e emisionit Klik. Faleminderit për mundësinë. Po ashtu, shikues të nderuar, ju falenderoj për vëmendje.